Presidenti Osmani del nga spitali si urgjendje e saj shëndetësore. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka dal nga spitali ku po trajtohej pas një sëmundje kirurgjike. Këshilltari për media i presidentes, Bekim Kupina, ka thënë se ajo ndodhet në gjendje të mirë shëndetësore. Presidenti Osmani, me rekomandimin e mjekve, është liruar nga spitali në gjendje shumë të mirë shëndetësore, ka thënë ai. Kupina ka thënë se presidenti Osmani do të vazhdojë marrjen e terapisë në banesën e saj deri në shërim të plot. Gjithashtu, ka sqaruar se detyrat e saj presidentja do t'i vazhdojë t'i kryej nga banesa. Ajo po e vazhdon terapinë në banesën e saj, prej nga ku po i kryen detyrat dhe përgjegjësitë e presidentes, ka thënë ai. Presidentja i është nënshtruar një ndërhyrje kirurgjikale për heqjen e tëmthit në 2 nëntor. Pas rekomandimit nga mjekët specialist, presidentja e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani i është nënshtruar një intervenimi të lehtë kirurgjik, heqja e tëmthit i cili është realizuar me sukses, ka thënë në njoftimin e presidentes. Vlen të theksohet se presidentja u kritikua për faktin se zgjodhi një institucion privat shëndetësor për trajtimin e saj para institucioneve publike, mirë pa jo, u justifikua se pjesë e spitalit ku ushtrishte xhaxha i saj, i cili, si pas këshilltarit të saj, kishte përsjell gjendjen e saj shëndetësore në vazhdimësi.